Në prag të finalizimit, është plani për sigurinë në shkolla në kryeqytet. Drejtoresha e arsimit në Prishtinë, Besian Musmurati, thatë që ka një vit që është duke u punuar lidhur me këtë, derisa përmendi tri objektivat e këtij plani. Objektiva e parë është infrastruktura fizike dhe përmirësimi infrastrukturës fizike, sa i përket çështjeve të sigurisë në shkolla. Objektiva e dytë është përmirësimi i klimës në shkollë. Kjo objektiv është shumë e rëndësishme sepse do të përmbajë në vete aktivitete që kanë me kriju grupe mbrana shkollës që e luftojnë bullizmin, e bëjnë raportimin e dhunës në mënyrë më efikase. Edhe objektiva e tretë është siguria e fëmijëve nga shkolla në shtëpi dhe anasjellës. Nga drejtues të shkollave në kryeqytet është duke u mirëpritur ky plan. Shqetësuese mbetet për shkollën tonë hyrja. Është një hyrje apo një fytyrë ngushtë ku frekuentojnë dikon 650 nxënës, pa përfshi prind që sjellin fëmijët, problem mbetet furnizimi, problem mbetet zot më së bob me pas çasi ambullant apo zjarfekst. Kishte qenë mirë që ky plan të përfshin edhe perimetrin për rreth institucionit. Kjo mbetën brengë e madhe për neve. Edhe në shkollën Afrim Gashi e cilësuan si shumë të nevojshëm, ku thanë se presin të jetë i zbatueshëm. Në shkollë tonë, për shembull, ky plan ka marrë vëmendje të posaçme për kur ka dalë në diskutim. Sepse duke nisë personin se shkolla është institucion edukativ arsimor, në më thonë ka aspektin edukativ edhe arsimor, kjo, si të mështë në aspektin edukativ, është shumë e mirësallë. Plani për sigurinë në shkolla në komunën e Prishtinës pritet të nisë të zbatohet në shtator.